E kam bler atëherë në vitin 1967. Kjo është masja personale e Colettes, autores. Me një surprizë të veçantë për shikuesit e Syri Televizion, e fillon rrëfimin profesor Edmond Tupja, që mba në duar për herë të parë në media, librin origjinal, prej nga feksi dëshira për të sjellë në Shqip, një rrëfim ndryshe i shkrimtares franceze Colette, që jetoi në gjysmën e parë të shekullit të 20, ku dallohet vërtetësia në dashuri, marrëdhënie e vështirë me tjetrin, deri në xhelozinë e papërligjur të Kamiles, për afrinë e Alenit me Sahën, si simbol i fëmijërisë së humbur, apo burri të papërmbushur, një trinom personazhesh që rrotullohen te nocioni kohë e dashuria që hera e erës duket e pamjaftueshme. Isha 19-20 vjeç kur e kam lexuar. Tepër i ri. Tani, që e rilexova, jam 76 vjeç, pash që i Colette ka një revoltë ndaj konformizmit. Në jetë e kishte, që në duaj lirë. Ajo ka rëfyër dhe vetën. Kishte një masë që donte shumë, Çifti në libër ka një masë që është rritur me protagonistin, me personazhin me Alenin, dhe janë shumë të lidhur. Nëse Kamila, e figura e tij dhe më pas bashkëshortja e tij, ka një farë xhirozie. Prania e kafshës ndikon në mënyrë të pakthyeshme në bashkëtesën e çiftit, ndërsa Alenit i duhet të zgjedh ose njërën ose tjetrën në vështrimin e tupes. Libri e kthen njeriu përmes një reflektimi të thellë të shpirtit.